Shkupi, është emën Arthi, emri emi vërtet, është Musa, Hel, e toke, hadithu Musa. You know, follow me on the gram, Nudietta with two A's at the end. Vlezër. Ky, po drejtohet vlezëve, vetëm vlezëve, kush janë ata? Nuk e thot me siguri mendon për vëllezërit e tij që i ka fut me mashtrime në xhami. Nga vido incizimi shihet se është në anën e majtë. Ati korri ulur shejtoni. Kursia në xhami është në anën e majtë. Kjo fjalë kursi nuk kuran përmendet vetëm dy herë. Një herë në ajetin 255, në surës al-Bakara dhe herën tjetër përmendet në surën Sad nga jetin 34, ku marrim informacionin se në kursi do të rres një fitne me magjeps njerëzit shejtoni, si që magjeps Hazreti Sulejmani. Ne vum në prov Sulejmani dhe vendosëm në kursi në florin e ti një trup, por ajo dërzua para Zotit me vendosëmëri. Pra, ki ka titullin dërë, dhe i shkruan se është kryeimam, por është një komesor politik i shejtanit Stambollit. Vazhdojmë të shohim tjetër se çka ka thënë. Sot do të flasim për një temë që ka qenë edhe aktualitet i zhvillimeve gjatë kësaj jave që po e lam pas, e që ka të bëjë me një lëvizje anti-islame. Pra, ky ka zedh temën për të cilën do të flasë në onën e majtë, ati ku është i shqetsuar shejtonin nga një levizja anti-islame. E ka fjallën për takimin e deqonit, ku disa shqiptar shprehen qëndrimet e tyre kundër këti qilpopi dhe të gjithë qilpopave tjerë, kundër muslimanizmit dhe fesë tyre mashtruese në mjedisit shqiptare. Një lëvizja po disa njerëz të cilët janë bërë bashk edhe dolën publikisht e thanë se nuk kemi nevoj për fen islame. Tani këti ja po ime dije se nuk ka lëvizja anti-islame në Kosovë, por ka lëvizja kundër hoxhallarve dhe muslimanizmit të tyre, kjo është e vërtetë. Lëvizja anti-islame nuk ka në Kosovë, sepse nuk ka islam dhe nuk ka fe islame në Kur'an. Por islami për të cilin po flet, ky është programimi i tij, ku ja ka marrë mend shejtani, ku ky i thot, "Mine shejtanin rajim", por nuk e kupton se ka brenda mendjes së tij shejtanin, dhe ai shejtani po flet përmes gjuhës së tij, duke u bo ky hisetar, këtë qilpop në pronën e ilahit Zotit Shqiptar. Nuk e ndim vetën musliman dhe i ftojm njerëzit për të dalur e për të ikur nga feja islame e për të bërt pa fe. I nderuar kryeimam i Prizrenit, ata në Deçan janë krenarë që ndjehen se janë shqiptar dhe nuk janë musliman si sojit. Ta ndihen krenor me në të shmërin, kiblen e tyre në caktimin dhe vullnetin e Zotit, pavarësisht të ndënjërit aty, ma gjend personal apo të favorizimit, të ndënjë feje tjetër në bifejn e shqiptare. Të ftosh shqiptarin me praktis kishën, gjamin, priftin, popin dhe hoxën, në këtë rast me praktis muslimanizmin e hoxës së Prizrenit, është urdhër i Koranit, i nderuar kryeimam i fesë pagane, që leh, nga Prizreni me leh u al-hadith, e këtë qarë. Si këtë zonë të quaj shqiptarët pa fe, kushtë a jep ty atë drejt të quaj shqiptarët pa fe, pse blasfemon në emër Zotit, pse bën shpifje në emër Zotit, e diti se gjdo fjallë që ka thua është në kundërshtim me Kuranin famlar, unë e kuptoj se ti nuk di me bo dalime se qka është fe,
dhe çka është din. Një gjë mos e harro, kryeimam i fesë mashtruese në Kosovë. Fjala fe është e Shqipës, nuk është as e turqishtës, as e Kuranit. Në fakt, fjala fe në Kuran është lisë, harfën atë. Fe, fe, kun, fe, fe e kun. Mua më vjen keq me të thonë se ti e kokra i një rondit, e nuk i kurfar doktorit. Ti e i programuar si një raket, kur programohet nga ndonjë qendër ushtarake, asë më shumë. Vazhdoj me kryeimamin. Unë këta po i quaj, po i cilësej pop me një fjallë të popullet. Kur dikush është faqe kundër fesë, kundër identitetit të vetë fetarë. Zakonisht populli ka thonë, edhe din sëz, edhe din dushman. Që deri dikun është e njëta do me thane në gjuhën Shqipe, din sëz i pa fe, din dushman armik i fejs. Tani ki këtu je prova fakte që me pas krye prokuror Kosova duhet të ndjekin penalisht, ta burgosin me njëherë. Kine me më pyetje pse? Por kiko të nuk po fletë për pace, për dashëri, as nuk po jepë ndë një mësim që njerëzit përfitojnë diçka nga shkollimi ti. Ki po fletë këtu nga pozita një sundimtari, mbreti që është në bitë të tjerët, por me e keqja është se kiko të po rranë, po thotë. Edhe din sëz, edhe din dushman. Që deri dikun është e njëta do me thane në gjuhën Shqipe, din sëz i pa fe, din dushman armik i fejs. Nuk është kjo as pak e vërtet. Shqiptarët kanë fe dhe kanë identitet. Kanë fe e shqiptarëve dhe kanë identitetin e ndërtuar mbi fenë e tyre, mbi gjakun. Dem babadem, adem mbi gjuhën e tyre, vendin tokat e tyre. Të gjitha këto janë mësime dhe informacione në Kuranin famlar. Pra, ajo që është e vërteta haku, ky kryeimam kokra e ignorantit, aty ku është i programuar dhe është i tjetërsuar, ka ikur dhe ka braktisur bashkë me të tjerët, fejnë e Zotit, fejnë e Shqiptare të vetëmën fejnë, pranuar të Zotit Shqiptarin. E kini të qartë apo jo? Është plëcësht e kondër të asoj se qka thotë, të njëherë e përgjithmonë se nuk ka fe islame në Kur'anin famlar. Por, le të ndjekim frazën tjetër se çka thot, kur ky vetë ka zonë se është kundër shtetit Kosovës, është në organizimin e sistemit paralel që luftoj shtetin e Kosovës, është kundër fesë të shqiptarëve. Fjallën dinsës të përdore, në kohën e përëndërisë osmane, va përkëthenë, si pa fe, por cilës fe? Cilës fe? Ky rranë këtu dhe është për të ardhur keq, se të gjithë janë të njëjtë si ky. Kur e kanë përdorur këtë fjallë, në kohën e perandorisë osmane ka pasur qëllim pa fe në sultanit, jo pa besimin e një zot. Kurse kjo din dushman, është kundërshtar armik i dinit, ligjës, kanunit, kushtetutës, sultanit. Inderuar kryeimam kokra e ignorantit në Kosovë. Ty duhet me të burgos shteti i Kosovës, në fakt duhet me të shpall dushman dini i Kosovës, se dini i sultanit ka cofë, ka cofë, ka ngorë moti. Të shohim se çka e përfason kryeimamin e Prizrenit. Po, problemi është, çfarë guximi po dalin me thonë? Që kjo mu përbën përfason? Me qëfa guximi po dalin me thonë se na jemi levizje anti-islame. Edhe po iftojmë njerëzit për me na u bashkangjit e më bot pa fej. Edhe kush po iftojmë? Unë po iftoj ndëruar kremam, që 5 vjetë po iftoj po i thiri. Si duket Zoti im, i ka pranuar thirjet e mija që shqiptarët me ju braktis. Dhe interesant po shtohemi dita ditës, ajo që je befasuar,
se ku e morën guximin, po të informoj, në Deçan kanë qenë një skut, nuk kanë qenë në shesh, nësa thirit e mija janë në gjdo skut, në gjdo vend, qoftë fshehurazi, qoftë hapur dhe kykëthim, rizgjim i shqiptarve, më u këthi në fejnë e tyre, në të shmërin dhe kiblin e tyre, është e vetëmja pranu e shmëri që ta pranon i lohi zoti i shqiptarve. E ty dhe sojave, të zotim nuk u ka pranuar asgjë, dhe keni me mbetë si komisar politik të tokracis në otomone, ku e kemi obligim, ne të fejtë shqiptarve me ju burgos shumë shpejt, që po minoni shtetësin në Kosovës, në emër të diçkohi që nuk dini me spjegu. Një fjalë bëhet lajmë, një temë bëhet lajmë, jo për shkak të rëndësisë, po për shkak të kontrastit të thellë që ka me realitetin. Të dashur miq motra vëllezër, nëse doni të vazhdoj dhe ta komentoj si cilën frasë të ti, të ja përgjigje si ki porran, po mashtron, dhe është kundër dinit shqiptarve, më shkruar i komente, poshtë dhe mundësisht për hapni këto informacione dhe mos harroni një abonim se shpëtoni shqiptar pak para krismave.